kryeministri i vendit ka bërë megamashtrimin më të madh në histori së pari partnerve dhe komunitetit ndërkombëtar. Ai premtoi në New York vullnetarisht me pasion dhe entuziazëm në tre takime të veçanta dhe spari me një partner jo të NATO-s, jo vendantar të NATO-s, se Shqipëria mund të marrë përsipër këtë akt të cilin e refuzoi Rusia, një nga sipërfaqet më të mëdha toksore të planetit, e refuzuan vetë Shtetet e Bashkuara, një nga sipërfaqet dhe teknologjia më e lartë të planetit, e refuzoi Gjermania, Britania, Norvegjia dhe mira dhe shumë e shumë shtete tjera. I mbeti Shqipërisë, e cila në hartë krahasuar me këto vende do të më thoshte një qytetar, shëmblen thjesht me një kokër kikiriku krahasuar me to, i mbeti Shqipërisë që s'ka asnjë kusht, s'plotëson dhe një kusht të vetëm, të manualeve të çmontimit të armëve kimike, dhe del fakti se është në linjë distancë, detare nga Siria në Shqipëri, se nuk ka Kroaci më sipër, se nuk ka Sloveni më sipër, se nuk ka vende tjera, se nuk ka Greqi më poshtë, se nuk ka Itali ka shi, por vetë, atje shkoj kryetari yt, atje ke kryetari sot, atje shkoj, dhe atje shkoj mbi bazë në marrëveshjes 20 prillit, marrëveshje që u firmos në 100 vjetorin e pushtimit Shkodrës nga forcat slave.